Drejtoria për punë hidrometeorologjike informoi se i gjithë territori i vendit të mërkurën dhe të jetën do të përfshihet nga temperatura të fazës së portokallt. Qeveria vendosi që t'i vënë në fuqi masat për parandalimin e pasojave të valave të nxehtit në shëndetin e popullatës. Gratë shtatzëna dhe personat mbi 60 vjeç lirohen nga puna. Ndalimi aktiviteteve fizike në kopshte, ndalimi punës në ambiente të hapura nga ora 11 deri në orën 17, mas kjo që vlen sidomos për punëtorët e ndërtimit. Qeveria paralajmëroi punëdhënësi që ta respektojnë ligjin pasi në të kundërtën do të ndëshkohen. Duke pasur parasysh faktin se disa procese të caktuara të rrezikshme prodhuese dhe teknologjike mund të përbëjnë rrezik shtesë për shëndetin e punëtorëve të ekspozuar, punëdhënësve u kujtohet detyrimi për të respektuar dispozitat ligjore në këtë fushë. Ministria Shëndetësisë i rikujtojnë qytetarët se gjatë gjithë periudhës së verës duhet i respektojnë masat e përgjithshme për mbrojtjen e shëndetit. Gjatë ditëve jashtëzakonisht të nxehta rekomandohet të qëndrohet më shumë në hapësira të mbyllura, ndërsa gjatë qëndrimit të nevojshëm jashtë në këtë periudhë, të gjendet mundësi për pushime më të shpeshta në hije. Qytetarëve u sugjerohet të veshin rroba të lehta dhe me ngjyra të qelta, ndërsa në ekspozim të drejtpërdrejtë në diell, të mbajnë sizë dhe kapel, të konsumojnë sa më shumë lëngje dhe ushqime të lehta.